Ta hëngsha zemrën. Kush lagje rri her? Respekte shumë grejt. Se po iki se je bën je bën live. Ik, më shkruaj mrapa privat. Për qaf. Paçim, respekte. Hajt, paçim. Gres mreti. Uh! O, erdhën budallet tuf. Ika unë, ja qiva të më. Prit, jo, Greca! Shiko, shiko! Prit, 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 ba! E, e, o vlla! Po ku jam, vlla? Prit pak, o ta shko të të qiti! E, më me të së vlla që këtu Greqin, pa leo pali në atje, që shë ma të anëzil sosën. Pse ju keni qenë ato? Po, re vlla. Që ishit nga Kalithea që erdhët bëtë foto. A, ja. Sa kuptoj vot nga Kalithea. A ishit 5-6 veta që erdhët me bë foto, më thanë përshëndet çunat e Kalithea. Po pra. Ej. Na. Ça mendimi keni për atë sosën? Ka, o i kaj, va di bëj tani cicat plastik që jam motra në pis. Ça thua re? E, re, i bën e live, sa, po do vetë bëj cicat, se s'kam cica fare, sa. Po bëj edhe pill, thuj, me që je aty. Ja, pillin e ka kështu të mira, vlla, të ta që ja rob në pill. She si bën se kur ja ka pa, e ke pa në herë? Po ku e di ti mos mos e kam qi unë atë. A e ke qi? Që po të them unë atë. Beto që e ke qi. Po kam qi vlla, e di tani në pire vlla, të rrit tani ç'ke. Ku shokon këtu ja. Me rob, me rob shpie, po më the të vërtetën, trego drejtën, aty te pidhi, aty lart anash, a kishte i nishan apo jo? Sa e di më. Po. Ë? Po. Shia paska qi me vërtet kopili ere. Një të vockël fare, një të vockël aty ja. E, paska qi dallavere xhiu, ere me rob shpi. Ej. Po po bëj live tani nga telefoni tjetër. Aha. Ej. Ja e mirë, hajde, hajde, po më nga Greqia, hajde, hajde, mirë. Do vish i disa asni në s'ka qim rop më të bukri. Kap një drop, që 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 kap tani u qi kurva dhe pi. Kapi, kapi qi rop. Ej, respekt për më vës për qi arrasë në pi drop. Aaaa, Ta hëngsha zemrën. Me rob, ej, ti do të fus live-un se ti që e ke kardër. Ok, Vllachko. Si e ke emrin? Ha? Si e ke emrin? Prit ta shkruaj. Ore ma thuj. TikTok. Ore emrin tat si e ke? Fatjon. Avion. Fatjon ore. Avion o zoti. O vlla nuk ngjohesh, si e ke emrin? Fatjon. Avion. Po, helikopter. Çaj, di bjere. O vlla, nuk ke internet, a ngjon? Ha, Si e ke emrin? avion. Pavion. Po, po avion thot. Ore, s'kam internet unë apo s'ka kjo? A më gjon ti mu? Ja, po këtë pilin që shikon. Ku është? Ik afroja kamerën. Ik af... Atë më taksha. Po këta me lesh. Ik afroja kamerën, ik, ik kapim në i pidh atje, ec shpejt. Ta ra këtë pil motrën, ta ra. Ik rrife. Ah? Ik. Kape Emiliano, kape, kape. Eh! Qiva motrën, iku mari ka, ja, e, shi, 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 ka, ja, të qifë, atë. Me rob shpi, që e ke i fort aty në Kalithea, vlla. Ku je në Athinë apo Kalithea? Athinë, Kalithea, vlla. Po kjo, pil rob shafteja. Ku e ke? Në të qiva rob ti me fise pyte. Qifsha rob. E pështyve? Po qa? Që e ke, që e ke i çmendur fare ti plako. Respekte për të gjithë bjondet, ja. Ja, në ku jemi si grup, këtu ka, këtu ku ka bërë ligjin Alket Rizaj me femrat, ja. Po ti ça bën tash aty te ligji? Kam ja, kam ja dy pila këtu poshtë, po që jenë e pres të marr lekt. Si të marrësh lekt? Marr lekt o vlla, i punoj. I punon ti ato dyja. Pa. Ja mi tregoj. Ha? Mi tregoj. Po ku janë atje poshtë o vlla? Janë nga Venezuela ato. E, bisha, kështu që e ke si puna ime ti i qike rob për të mashtru. Jo, dhe qa për mos e se I shkardheke motrën që e ke si puna ime i qike robt. Jo, re që qa më më E, lej këtë ti. Shike si puna ime po themi shike motrën mashtrimi. Po jo, re, jam atje poshtë, atë vetë atje poshtë, qa vari karin, dhe sa vetë atje poshtë, ura, që ja rokë, o vlla. E, i, futja këtë larti po qe, vari karin. Vari karin, e këtë bëna në voltik, janë që më të rejtë, janë që të rejtë, janë që O bisha, a do ikësh me rob shtëpi, a do ikësh me i tabakino me vjedhi kanaçe me ik me vrap? Të qire rokë më pisi. Ha, a je kardër? Njojnë gjithë toka si qire e motre. Dhe kapuçin ik vidhin gjë dhe ik, po je kardër, me rob shtëpie. Sto, ej, story ka me të hedh, me rob shtëpie ka me të hedh story. Qire e rokë, o vlla. Okej, po i thot paguje. Po i thot paguje. Paguje ti para thot. Prit, Okej. po njojnë këtu o vlla si qire e rokë. Po s'ka gjë se ti dukesh që je kardër. Me rob shtëpie, ej, me rob shtëpie që e ke shumë pjellësame. Na, e, ta, e, i që ja qire e rokë. Vete të kjo, po. A do vjedhësh? A do vjedhësh? No. Hajde të, pak. Se qiva, E vodhe? po, Qa pjellë motre me rob shtëpie, bravo të qoftë. ta qifsha të rrasë, më pse e so pidhë motre, o pidhë motre. O kar, o, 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 o çun kurvë, se s'po të shaj, o bythqir, po ta them kuptimin e kështu pjellësame do me thënë, kuptimin e mirë. Ja qifsha rob më të mirit. S'na ha kari. Është me rob shtëpie të E lumtë. kemi, A je çun i mirë? e kemi dajotea, janë gjithë me. Të lumt, Pa, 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 gjithë dajot. të lumt kari, a je çun i mirë me rob shtëpie? Po dhe. O, jo, se na fal se ngjan keq nga që theja qifsha rob më të mirit, unë të pyeta je çun i mirë, na fal. Do me thënë, je kardër, nuk e rrun kari. Më pëlqen, vetëm për atë të kam qef. Të rruj më vlla, derisa të kemi dajotea më që me gjova, ja O bisha, më të mirit. o bisha, qa do me thënë pliroseto, pliroseto, paguje? Si pliro se pagoje. Po pse e theja ti ti pagoje para se ti kështë ta vjedhësh? Si? Pse e theja ti para pagoje pastaj të veta vjedh? Kush ta pliro se to? I the ti ati shko pliroseto, shkoja i pagoj, vojtë ti e more. Po e ta kajnë me mua ti tani o vlla. Je live aty do të tallësh kajin. Qa pliro se to më thua ti mua? Unë dal si pizemës ma ha kari. Vene, vene të ka tabakino tjetër tani po dua. Ik tash me live up, po e karder ik se ke 2000 veta live, hiqe cigare. Ik se me. Ik o vlla. Ej, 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 ika unë, ja qiva tëmën. Oh. Ku je më zogu vogël? Pse s'po të ngjoj? Lëvize pak telefonin. O ta hën kësha surrati sa e mirë qeke. Apo po ise? Ρουμανία, Ne? Ελλάδα, Ne? Αλβανία. Milas Albanika? Vjet? Περίμενα, Τσαβόν, τσαβόν, Po sa krononise? 19. Dhe ka e një. Το κατάλαβα. Ε, στο, στο επιβεβαιώνω. Το κατάλαβα. Πού μένεις? Ποια πόλη στην Αλβανία είσαι. Πού μένεις? Από ποια πόλη στην Αλβανία είσαι. Τιράνα, Λούσνια. Πρωτεμουσιάνος, κάπιτα. Πού μένεις εσύ? Ε, όχι, εγώ Σαλονικιά. Σαλονίκη. Ποιος είναι από Αλβανία, ο μάνας σου ο πατέρας σου? Η μαμά μου είναι Ελληνίδα. Ο μπαμπάς μου είναι Ρουμάνος Αλβανός. Α, Και από Αλβανία είναι από Αργυρόκαστρο. Gjirokastra. Ja, ja kane λίγο το κινητό σου έτσι. Όχι πάνω, κάτω. Ε, Κάτω, κάτω να σου δω. Kam në ligo eci, eci. Ore, ata qifsha rob me kurvë. Pse qeshni? Po qesh me ty. Pse? Hiç, po shoh live-in tënd. Sa goca të mira që e keni për zotin, vetëm goca që keni dalë këtu dhe që keni fol tamam, se gjithë këto që shohin live, shajnë, bëjnë si budalle, bëjnë... Po, jo. Ku rrin ti? Greqi. Greqi, në Athinë. Në Athinë. Kush lagje në Athinë? E, si ta them tani, Peristeri. Peristeri. A keni, a, a keni afër Peristerin? Po afër, s'jemi brenda në Peristeri, po. Do vi, do vi ndoshta për një javë ose 10 ditë. I ah, sekond. Shumë mirë. I sekond. Ndoshta do vi Ndoshta do vi për një një javë, një 10 ditë. Shumë mirë. Mirë do bësh. Prit pak. A do na nxjerrësh ndonjë shoqe? Një sekond. Një sekond. Nejse, po më thoshe, si e ke emrin? Hiç, Erza. Erza. Po. Gëzoj, unë jam Piperi. Prit pak, prit pak. Më fal vetëm një sekond. Goca. Po. Se plasa, bëj këtë, bëj atë, bëj këtë, një sekond vetëm, mama. O të qifsha rob sa kar jam harrova. A më gjon tashi? A më gjon? Ikën. Na rrojtën karin, pa bateri ky telefoni, pa bateri ky, pa bateri ai tjetri. Ça bën? Po i punë dorë. Ej, po karikoj pak këto telefonat se u trasha tash s'po di ça dreqin të bëj, po i karikoj pak këto telefonat edhe po vi më mrapa këtu te kjo.